Surja Et-Tur, Mekkase, 49 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Betohem për malin Tur, Sina, dhe librin e shkruar në rreshta, në pergament të shpalosur dhe shtëpin plot vizitor, dhe kupën e ngritur të qiellit, dhe detin e mbushur, se me të vërtet dënimi i Zotit tënd do të ndodh dhe askush nuk mund ta pengoj. Atë ditë qielli do të lëkundet fuqishëm, e malet do të lëkunden me të madhe nga vendi. Atë ditë, mjerë për jo besimtarët që të zhytur në gënjeshtra argëtoheshin. Atë ditë, ata do të hidhen me forcë në zjarrin e xhehenemit, do të thuhet: ky është zjarri që e keni mohuar. A është kjo magji? Apo nuk shihni? Përsëllohuni në të. E duroni apo nuk e duroni, njësoj është për ju. Në të vërtet, ky është shpërblimi i vetëm për atë që keni bërë. Vërtet, besimtarët e devotshëm do të gjenden në kopshtet e xhenetit dhe në lumturi, duke u kënaqur me atë që u ka dhënë Zoti i tyre, sepse ai i ka ruajtur prej dënimit të zjarrit flagërues. Do t'u thuhet: hani e pini me kënaqësi, si shpërblim për atë që keni bërë. Të mbështetur në divane të renditura, ata do të martohen me hyri sy bukura. Ne do t'i bashkojmë besimtarët e vërtet me ata pasardhës të tyre që i ndjekin në besim dhe nuk do t'u paksojmë asgjë nga shpërblimi për veprat e tyre. Çdo njeri është peng i veprave të veta. Dhe do t'u azgjerojmë dhuntit atyre me fruta dhe mish, si u a ka ënda. Atje do t'ja kalon njeri tjetrit gotat e mbushura e nuk do të ketë biseda të kota e as gjunahe. Rreth tyre do të sillen shërbyes, djelmosha si margaritar të fshehur. Ata do të afrohen duke biseduar me njeri tjetrin e duke thënë: më parë, ne kemi pasur frikë në familje tona nga gjykimi i Allahut, por Allahu na ka dhuruar mëshirë dhe na ka ruajtur nga era përcëlluese e zjarrit. Ne qysh më parë i jemi falur atij. Ai është vërtet bamirës dhe mëshirë plot. Pra, paralajmëro, o Muhammed, sepse ti për dhuntin e Zotit tënd nuk je as fallxhi, as i çmendur. Vërtet, thon ata, ai është vjershëtar. Të presim derisa ta zhduk vdekja. Thua ju: prisni, se edhe unë po pres bashk me ju. A mos u vjen kjo nga mendja e tyre, apo ata janë popull i ndërkryer? Vërtet, thon ata, ai e ka trilluar atë. Nuk është kështu, por ata nuk besojnë. Atëherë, le të sjellin një libër të ngjashëm me të, nëse ajo që thonë është e vërtet. A mos vallë, ata janë krijuar nga hiçi, apo mos janë ata krijues të vetvetes? A mos vallë, ata kanë krijuar qiejt dhe tokën? Nuk është kështu, por ata nuk janë as pak të bindur. A mos zotrojnë thesaret e Zotit tënd? Apo mos janë ata sunduesit e gjithë shkaje? A mos kanë ndonjë shkallë për në qiell e përgjojnë atë? Atëherë, le të sjellë përgjuesi i tyre dëshmi të qartë. Vallë, për atë janë vajzat e për ju djemtë. A mos po kërkon ti shpërblim prej tyre që të kenë frikë se mos po ngarkohen me detyrim
a mos zotrojnë të padukshmen, kështu që mund të përshkruajnë? A mos duan të ngrenë kurthe kundër teje? Ta dinë se vetë të mohuesit do të bije në kurthe. A mos ata kanë zot tjetër veç Allahut? Allahu është i lartësuar mbi gjithë shka që ja veshin ati. Edhe si kur të shihinin se po bie një copë nga qielli, ata do të thoshin, është veç një grumbull resh. Prandaj, lëri ata të vazhdojnë kështu, derisa të takohen me ditën në të cilën do të zalisen nga frika. Me ditën në të cilën dinakërit e tyre nuk do të bëjnë as një dobi, dhe kur ata nuk do t'i ndihmoj askush. Në të vërtet, për keqbërësit, ka edhe një dënim tjetër para këtij, por shumica e tyre nuk e din. Prandaj, duro për gjykimin e Zotit tënd, se me të vërtet ti je nën syt tan. Lavdëroje duke e falenderuar Zotin tënd kur të ngrihesh. Edhe gjatë natës, lavdëroje atë, si edhe pas perëndimit të yjeve.